Të gjitha vendet po shtrëngojnë rregullat për azil kërkuesit, por edhe legjislacionin për emigrantët e palishëm, edhe Franca, vendi më i zgjedhur nga shqiptarët gjatë vitit të shkuar për të emigruar, që në dhjetor të 2023-shit miratoi në parlament draftin e kontestuar qeveritar që forcon rregullat për emigracionin. Por një panoram krejt ndryshe vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku emigracioni nuk është në nivele kaq shqetësuese. E para për hir të distancës apo edhe të një kulture krejt ndryshe të shoqërisë dhe vetë institucioneve amerikane, e dyta është vështirë që në Amerikë të hysh me gomone, siç ndodh rëndom tek shqiptarët që zgjedhin të shkojnë në Angli, në Francë apo dikur edhe në Italinë fqinje. Por çfarë ndodh me shqiptarët në Amerikën e vitit 2024? Flasim me ekspertin për çështjet e emigracionit, Lorenc Masaku, që na bashkohet live sot në Ditar. Mirë se vjen zoti Masaku, kënaqësi që jeni me ne. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Përshëndetje. Zoti Masaku, 8500 shqiptarë zgjodhën një nga vendet e Bashkimit Evropian vitin e shkuar, nga janari në nëntor janë shifrat paktën, kryesisht Francë, më pas edhe Gjermaninë. Pa u ndalur tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fillimisht Europa, çfarë i shtyn në mendimin tuaj që zgjedhin ose Francën ose Gjermaninë? Në fakt, keni shumë të drejtë, në vitet e fundit ka vjedhur një rritje e fluksit të azil kërkuesve në Europë, ku për vitin 2023 ka patur një rritje prej 17% krahasuar me vitin 2022, ndërkohë që kryesojnë sirianët. Për shqiptarët, ajo që do thoja, siç edhe ju e thatë, ajo që do thoja, shqiptarët synojnë vende ku kushtet e jetesës apo mundësitë për punë, si për ata, qoftë edhe për fëmijët e tyre, edhe për shkollim, janë më të mira. Dhe besoj që prandaj kanë zgjedhur edhe këto shtete që ju përmendet. Dakord, nga Bashkimi Evropian, që përsëri edhe pse orë largë është shumë afër Shqipërisë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për te oqeanit ku pesha e këtij vendimi, besoj që në rënjë është shumë e vështirë. Besoj ende sot mendimi parë për emigrimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe alternativa ndoshta më e sigurt mbetet lotaria amerikane, apo jo? Sigurisht, lotaria amerikane do thoja është mënyra më e thjeshtë dhe me më pak kosto për të emigruar. Dhe shqiptarët në mënyrë masive dhe pasive do thoja, pra edhe pasive, pra në një farë mënyrë për inerci të sepse hajde ta hedhim nëse më bie, pa e menduar thellë, e bëjnë në mënyrë masive dhe pastaj kam parë plot raste në fakt të cilët kanë qenë shumë mirë në Shqipëri, e kanë hedhur lotarinë dhe pastaj e kanë rimenduar pasi nuk ishte kjo zgjedhja e duhur. Pra, në një farë mënyrë është një çik edhe për inercit, do thoja, të paktën këtë kanë vënë re ndër shqiptarët. Por lotaria për ata që kanë ndërmend që të emigrojnë, sigurisht që është mundësia më e mirë. Dhe sigurisht nuk duhet neglizhuar dhe pjesa tjetër, bashkimet familjare, ku komuniteti shqiptar këtu në Amerikë është të rritur, dhe sigurisht edhe bashkimet familjare kanë zënë një pjesë goxhat madhe të emigracionit në Amerikë, dhe pastaj më pak janë vizat e punës të cilat janë më komplekse. Mbetet ende, zoti Masaku, një ëndër, jo vetëm lotaria amerikane, që ne kemi parë se çfarë ndodh në Shqipëri në momentin që bëhet njoftimi se nis për këtë vit, por edhe amerikana vetvete, duke ditur gjithë sagën, kalvarin e gjatë, pritjes, dokumentacionit, rregullave që duhen respektuar e tjerë. Tani, për atë që e kam ndarë mendje dhe që do të emigroj, sigurisht që lotaria është mënyra më e mirë e mundshme. Sigurisht ajo që çfarë vjen më pas duhet planifikuar mirë. Për shtatja në Amerikë e arsimit që personi ka apo e profesionit që ka arritur deri në atë fazë të jetës, për shtatja e këtij profesioni e çfarë ti ke arritur, dhe sigurisht domethënë anglishtja është baza për këtë komunikimi dhe pastaj varet edhe se si ose sa kërkohet ky profesion që ti ke në Shtetet e Bashkuara. Flasim dot sot për emigracion të palishëm, se ndoshta duket edhe çuditshëm kur pyet, po emigracion të palishëm në SHBA dhe këtu i referohem edhe shqiptarëve, sepse e dim çështën e emigracionit dhe të ashtu quajturit murit me Meksikën, që është ndërruar ka qenë dhe mbetet temë kryesore fushatës presidenciale në të dy kampet. Po apo automatikisht një vendim i tillë, shtrëngimi rregullave për emigrantët, prek edhe shqiptarët? Në fakt, unë do thoja që kalimi ilegal i kufirit për shqiptarët mendoj që është shumë e papërfillshme krahasuar me emigracionin e ligjshëm. Tashmë edhe vizat janë, të më thënë, shumë shqiptarë ne shikojmë që vinë me viza turistike. Më pëlqen shumë kjo gjë, sepse ajo që unë doja rekomendoja çdo kujt është që të vi ta shikoj njërë.
Ta vita shikoj, të vit shikoj sepse ndryshon disi edhe mënyra e jetesës, kultura dhe çdo gjë tjetër. A përshtatet ai individ me mënyrën e jetesës në Shtetet Bashkuara? Dhe më beso duke u marrë me këtë punë me migracionin, kam parë plot persona që janë zhgënjur nga ajo që çfarë ata prisnin. Kështu që prandaj them është gjë shumë e mirë që të vinë, ta shikojnë dhe pastaj të planifikojnë se si mund të vendosen këtu në mënyrë të ligjshme. Meqense po përmendët vizën turistike, një nga shqetësimet për shembull më të fundit edhe sipas të dhënave statistikore nga Home Office në Britaninë e Madhe ishte fakti që shqiptarëve i miratohet viza turistike për të vizituar Londrën apo një qytet tjetër në Mbretërinë e Bashkuar, por më pas kjo vizë shkelet dhe automatikisht hyn në listën e emigrantëve të palishëm. Ndodh kjo edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo nuk ka gjasa? Ndodh, edhe kjo gjë ndodh edhe në Shtetet e Bashkuara, madje ka nga ata që ndryshojnë statusin në mënyrë të ligjshme. Kurse të tjerë pastaj të cilët e shkelin vizën, e cila kjo pastaj i avështirëson shumë marrjen e dokumentacionit. Dhe nuk do i rekomandoja një gjë të tillë. Pra, nëse personi e ka ndërmend që të emigrojë, është e mira që ta ketë bërë më përpara planin se si do të arrit të bëhet me green card. Jo thjesht të vi këtu dhe shkela vizën dhe pastaj është një kalvar i tërë me tarifë avokatësh, me çdo gjë derisa t'ia dali që të bëhet me dokumente. Kushton më shumë? Patjetër. Nëse në Britani për shembull zoti Masaku, në Francë apo në Hollandë apo edhe në vendet e tjera të Bashkimit Evropian shqiptarët shihen si komunitet problematik. Në Amerikë si shihemi, si cilësohemi? Do thoja me një farë krenarie që i shikoj shqiptarët këtu të sukseshëm. Shqiptarët kanë hapur bizneset e tyre, ja dalin qëllimit, Amerika është vendi punës në fakt dhe shqiptarët kanë ecur me bizneset e tyre dhe jo vetëm ata. Ata bëhen një model, një rol edhe për shqiptarët e tjerë që vinë emigrantë të rinë në Shtetet Bashkuara dhe i shikoj që edhe ata ndjekin të njëjtin rol. Edhe ata pasi ja marrin dorën për 6 muaj, 1 vit dhe pastaj edhe ata qëllimin e kanë të hapin biznesin e tyre dhe ja kanë dalë me sukses. Dakord, gjithsesi besoj interesi i shqiptarëve për një jetë e re në Amerikë, besoj ashtu siç ju e përmendët, shumica e tyre pa e ditur se çfarë i pret atje apo me prishmëri të tjera nga realiteti, mbetet i lartë apo jo, mbi 250.000 aplikant në një vit, pa llogaritur këtu edhe që secili prej tyre pas ka një familje. Është shumë e vërtetë, interesi është i lartë. Por ajo që do thoja, ndryshon ajo nëse në Shqipëri kemi jetën sociale ku edhe njerëzit janë disi më pranë me njëri tjetrin, apo kafeja, apo espresso, dhe më të nështë është e përdiqme. Në Amerikë është një tjetër rutinë. Amerikani merë atë kafen të Starbucks, apo në një tjetër në dorë edhe ikën për në punë. Pra, është një lojë ritmi tjetër, i cili në një farë mënyre do kone vetë që të përshtatesh. Po, si ka mundësi që ne përshtatemi kaq mirë dhe kaq lehtë dhe rregullat i zbatojmë shumë lehtë kur jemi në një nga vendet e BE-s apo në Amerikë, por e kemi kaq të vështirë ta bëjmë edhe në Shqipëri? Pyetje e bukur kjo. Besoj se njohim një çik më mirë njëri tjetrin aty në Shqipëri. Edhe ja lejojmë vetes edhe ndonjë shkarje ndonjëherë, edhe ndonjë parregullsi, ndonjë shkelje. T'ju pyes edhe diçka pa dashur të hym edhe debatit apo bisedës për politikë, megjithatë çfarë ndodh me rregullat dhe ligjin për emigracionin me mundësinë e rikthimit të Donald Trump në krye të shtëpisë së bardhë? Besoj diskutohet, por nuk e di mes shqiptarësh. Sigurisht, në 4 vitet e presidencës Donald Trump u vure që a ishte pro për një emigracion të personave të kualifikuar. Pra jo, dhe sigurisht nuk ishte për llogarin, e cila në një farë mënyrë sjell këtu emigrant të pa kualifikuar, ose që kanë vetëm shkollën e mesme dhe nuk kërkon asnjë lloj tjetër kualifikimi. Gjithsesi, unë do thoja që ndryshimi i aktit të nënshtetësisë dhe emigracionit ka ndodhur për herë të fundit në vitin 1995. Pra, do të dueshin votat e Kongresit nga të dyja palët që të ndryshoj akti i nënshtetësisë dhe emigracionit për të shfuqizuar, po themi, lotarin që se do të ndote kjo që gjithmonë është hamendësim, nuk të pëtëm jemi shumë shpejt akoma dhe nuk është kjo pjesë e në programin e Trumpit akoma që të themi me detaje, por të paktën bazuar në indikacionet që ai pati gjatë presidencës së tij. Pra, gjithsesi, ai ja doli në disa raste me urdhra presidencial që ti ngadalsonte disa nga grupimet, për shembull, gjatë kohës që ishte president, të cilat më pas këto urdhra presidencial u shfuqizuan gjatë kohës së president Biden.
Gjithsesi, do të jetë interesante dhe mbetet për tu parë, por jam i sigurt që një drejtim tjetër me të tjera përparësi nëse do të zgjidhet Trump. Dakor, zotë Masaku, ju presa vite shetoni në Shtetet e Bashkuara? Unë u bëra mbi 4 vite. Mbi 4 vite. Me sa kuptova në këto pak minuta bisedë së bashku, mesazhi juaj për gjithë ata që e shohin Amerikën me sy të një ëndre të largët, ishte ejani, provojeni, shihni se si jetohet dhe më pas vendosni. Nëse do të më lejoje, unë pak nga përvoja ime, unë erda 3 herë për të parë se ku do të vendosem unë, çfarë do të bëj unë, do të them ku do të përshtatem. Sepse shpesh i shikoj shqiptarët që nuk janë në atë nivelin e varfërisë ekstreme që vinë dhe pranojnë çdo lloj pune. Shpesh i shikoj që janë të kualifikuar me profesione të mira edhe në Shqipëri, të mirë vendosur. Atëherë, nëse ti ke ndërmend që të vish në Amerikë, e mira është shpenzoje një udhtim për të parë dhe për ta parë me syrin si do të vendosem unë këtu, si do të jetoj unë këtu. Kam ardhur për shkak të punës së mëparshme në ambasadë, kam patur mundësinë që të vija shpesh me trajnime dhe gjithmonë asnjëherë nuk e kisha menduar për të emigruar. Gjithmonë e shikoja si turist dhe në fakt ka dhe një kurbë, një grafik që për turistin 2 javë të para janë në kulm emocionit, çdo gjë është dhe të duket do të thënë gjë shumë e bukur. Por kur fillova ta mendoja për të jetuar në Amerikë dhe kur e pash me syrin po sikur të jetojmë këtu, aty pash atletet që ishin pjesë përbërëse e ritmit të jetës në Amerikë. Kështu që do thoja ta shikojnë me atë lloj syri dhe jam i sigurt që do bëjnë zgjedhjen e duhur. Dakord, megjithatë dukesh mirë i përshtatur pas 4 vitesh dhe duket sikur të gjithë jetën e ke krijuar atje. Kështu që ndoshta do të flasim pas shumë vitesh. Patjetër. Zotë Masaku, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi që ishit me ne.